Po, më kollaj afrojt pa loka, se sa afrojt kjo emision ku unë jam po thuj se i përresh. Pse? Po se u bëj një orë, mm -hmm. e dia dhe kur bisedova me redaksin, thash, do bëjmë një emision sa njërës do bët ka opozita, sa e pabesushme është opozita, sa mund morali ka opozita. Pra, gjithmonë... Një më po, flasëm prit -prit, dhe për aksionën po, dhe majorancës. Po. Po, që nga 2017-a, në gjithë studio televizive, thonë, Ore, kjo rama na vjedh nga pak vota dhe lek nga gjepet të, po, kemi një opozit që nuk shkon. E bëjmë dhe sot të emision, po, si kemi, kemi 8 vjetë që a kemi thënë njësë. Unë me ndojë që këtu kemi gjëra të reja nga kjo mua betë që bëjmë prej 8 vjetë. Kush janë gjëra të reja? Në 30 vjetë demokracinë Shqipëri nuk është tentuar në njerë të korruptohet e vbjaj në 50 vjet Shqipri, demokraci dhe komunizëm, unë baj mën të mverogja kishte një vitori quri, vitori quri se tje me vogël, nuk e mbatë matë. Nja droplit. Të merë mali për vitorin, kur shef lindita një kolin sot. E kalove konë, e kalove konë, ta thashtë e rënë tjetë. Që pun ka jo zonja atje? Vjeda, bën seksa, ka po bëne i studim shkenësor, por e parlamentet rinë hapur nga 12 ora, jos lët 2 minutat flasish opozit. Ku ka ndodhur në njerë në këto 30 vjetë që të përjaçtojnë 10 deputet nga opozita? S'ka ndodhur ku? Ku ka ndodhur në njerë në 30 vjetë të thash New York Times, Washington Post, CNN, po thot ju drejtojni nga një bandit, nga një bandit që ka korruptuar FBI. Dhe ne meremi prap me këtë relativizimin si intelektualet që flasin për seksin e ëngjeve, e kemi opozitën moral që me abaj. Nuk e kemi opozitën moral që. Mabaj. Puna nuk është në këtë vënd si regulohet opozita. Se përveç opozitës ka dhe faktor tjerë që qërisë. Unë këtë opozitë se kanë votuar në jernë 30 vjetë. Por problemi është Ore kush po na vjedh? Ore kush po shkatron demokracinë? Ore kush po na kthen një shekull mbrapa?